Fuck demiş 6000 6. Unë kam dhom, ti s'ke dhom. O, ja si, i, ku i ke dhom? O, të ka zot, ka. Kjo është e vërteta. Video nuk kam pa, unë s'rrej, veç janë video që ma çoi, domethonë është kushaja, ma çoi me pa, e pash, e shijova po, a u knaqa po, a më bon zemra gur po, katër veta. Po ku di unë sa veta kem, pse mos më ka shku me nimru, një 10, 15, 17, më intereson, shpirti më kënaqet. Po më fal mor ti djalë, pse nuk i thu policistit pse nuk vini tek për tek? Se njerëz e shen jeshë. Ti kur sha, sha 1000 vetë, sha tanë fisin. Ha kur të vinë, do me tarë tek e tek. E pes ishin thy tan dhamë të, tan dhamë në tokë. Po, po, Brasil, e, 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 e. Po, Brasil, po. Po boft zoti jetën fush me lule. Ja u boft zoti jetën fush me lule kurr keqe në jetë tuj mos paçi e ishalla o ja u prin zoti mar fitoni llotarinë bash ma keni knaq shpirtin erdha shpije e më keni mërzitun e shqetësu për një mijë sene gabim nuk i shahet familja kuj se u vreft i lumi zot Tash e ki radhën ti. Aha, po, po, kushe, po, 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 unë e kam radhën tash 8 vjetë o burr, po. Ka dalë herë kushe se. Lejen parë s'pik s'paret si bi kujnë qafë. E para. E dyta për zotën e madh. Më pak vështirë kushe, nuk është kajta, është pak ma... A dikur ka një me mramë më kushe, kur të kapet minin gjamë. Nuk e di videon, videon, videon e ka gjithkush më ba, nuk është video e sekret, e ka ra çunat e Tetovës kurkush tjetër. Nuk është sekret, e? Po ja kanë publiku më gjithkush videon. Tu e ra nuk kam pa videon, s'di me rrejt, po kam pa i video, domethonë që më kanë çu një video, tu e... Tu ecë kë po me dhomë thym. Edhe më ka gëzuat zemër, e ti që e ke ra, e ju që i keni ra, jo kur kam ra në burg, s'kam këcy kur e asim, vesh, i një djemë të mba mu që me këcy, asim dasëm s'teme s'kam këcy asim. Mos më ba mu qu me këcy. E aty në djemve si e kanë ra, e din vetë se për ka kanë ra, domethonë, se nuk do mu ba publik aj zotnia, s'do më marrë vesh, veç, zot ja u bof marrë ju që e keni ra dhe ty o zotni. Ta bof zoti marrë e mirë. Kur zoti keqe mos prunft në dyrë tuja. Ah, hop, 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 Rasim, hop. Ah, Rasim, Rasim, si për ma jellë shevalën kur ra shumë burg. Po ti mete të rra më dekën, më shëti. Për një vit i ra tri herë. Tri herë me shku në pushime, një vit janë shumë, o Rasim. Tri herë me shku në pushime, tri. Që e kishin rrafë vëlla, me rrafshim, mezi po prishim. Mezi po prishim të rrifshin. Mezi po prishim të rrifte Rasimi, vëlla. A sa mirë ja kanë bo, a sa mirë. A sa mirë, më Rasim. Dil shaj njerëzit nëpër TikTok, dil. Tani ngjojmë pak gangon tim se ka nxjerr këngën Bishar. Edhe duhet të falenderojmë shumë drejtorin e burgjeve dhe gjonave që i jep mundësi çdo lloj njeriu që që ka talent o daku, me rëpsh vjet, me. Me i lanë çunat me bo kongë e gjona vlla. Bravo shteti o bishe se. I le gjithë njerëzit, ja u jep njerëzve mundësinë o burrë, jo. Ti jesh në burg, kesh talent, mos me bo dot i kongë. 44 pranga. Më Shyqyr që e kishin rrafë. Bruder geschleckt. Mein armer Bruder ist krank. Wie du weißt, Asim ist sehr krank. Ich muss fahren morgen übermorgen. Wer ist krank? Asim. Ich bin ein bisschen traurig. Aber wie sie hat ihm gesagt, mein Bruder hat Krebs. Wie Sie wissen das. Vielleicht ein Tag. Mein Bruder wird nicht mehr zwischen uns sein. Morgen übermorgen ich fahre zu meinem Bruder. Ein bisschen traurig. Aber nicht nur deine Bruder, du auch, Bruder. Ich auch. Weißt du, Eko, mein lieber Bruder Asim, er liebt uns. Und ein Tag er wird es nichts mehr sein zwischen uns. Scheiße. Aber Rasim, duhet edhe ti me rujt edhe unë me rujt pse çdo njoni ka me shku te vorrin e vet vlla. A kupton? Ja. Edhe ka me jep llogari për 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 senat që i ka bo vllaçk. Arsimi është një njeri i mirë, për Arsimi s'ka dikush me fol keq, për neve ka. Weißt du, Eko, Eko, shqiptar ma shajt të vllovën smut. E di, kam thonë mos luj me ata, atë kam shajt një herë, atë kam shajt një herë unë, Jo, Eko, jo, po ma atë kam shajt të thonë, vllovën smut, Eko, beso, Eko, vllon të krepse, Eko, ma shajt të vllon, Eko. Kur vete Allah që bëj. Me lëtë atë kam thonë, atë kam thonë mos luj me ata. Po me për të kështë ma shajtën edhe vllon e smut me tre krepsa, Eko. Eko, u bona rakia është me sherri vllon tam që e du vllon tam shumë i shkrete. Ma shajtë të vllon për sa bojë të në kështë ma shajtë familjen, shqiptort. Gjak pirsa teko, shqiptort që të pa besti, se ti që të bojë shqiptort. Kjo është e vërteta, Eko. E di, ama atë kam thonë sa herë, a e di sa herë uh, sa njerëz po më shkruajnë mos luj me Rasimin, i ofendon qashtu shan, apo unë në Rasim të njofti që je privat, e kupton? Edhe që tash as njoni s'mundet me ardhë te unë edhe me thonë Rasimi është njeri keq. Gabimet e bën ti, unë e kam thonë 100 herë me ti, apo ti ja vazhdon, ti a kupton? Wer macht das, man? Wer macht das, man? Pa Rasimi më ka shajt mu be 100 herë be ta qifsha nonën, ta qifsha. Wer macht das, man? Ich seid die Mahlzeit wallah. Was seid ihr für Menschen? Çfarë budall duhesh më konë me rre Rasimin o burr? Po njeri vlla, njeri e ka hup jetën, e ka shkatru jetën, vllavi i ka smut, është u pi. Rasimi, a di sa u Was kosh? seid ihr für Leute, A e di wallah? sa u konë Rasimi parë si ti pit? E di sa u konë i pit, mujshe me fol. E di sa u konë, çfarë çfarë njeri keq duhesh më konë me me rre Rasimin? E di çfarë gjergje u konë, u konë shumë i pit, ej, s'mujshe me fol. Pa shazan më thire prom, pa denko çaj të bo, e, u, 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 shumë i pit. Thash Rasim shko te shtëpia. Wallah. Jo, po shkojmë me del pak. E di çfarë njeri duhesh mu kon, o njerëz, unë kam punu në diskotekë, kam punu 10 vjet. Kur se kam rre një njeri që ka u kon i pit, ajo është i pit, o vlla. Çfarë njerëz jeni wallah. Prandaj lënë ma çon live. E di çfarë njeri duhesh mu kon, mu kon i pit, e vlla. Që? Mirë ja keni bo, mirë ja pas një mo, bravo e koft. Dhëmët i ka qitë që ka një. Allah dhe koft. Lëshon një, lëshon një. Fuck demiş işte ekonomik, sit ekonomik.